Përshëndetje juve. Për ata që s'mjohin, unë jam Mevlyt Osmani. Jam aktor në profesion. Fitnessi ose gjimi, me fjallë tjera, është pasion jam. Edhe pse gjatë shkollimit profesorina ka duhu që gjithë profesor në fakt, është mirë mu marrë me aktivitet fizik, me fitness, për shkak që me bajt trupin në formë. Sepse na jemi aktorë dhe duhet me qenë gjithmonë fit, edhe të gatshëm me u transferu për çdo rol. Edhe ka kohë që mirë na me fitness, jo gjithmonë pa ndërprerje intensivisht, por ko pas kohë e kom ndërprerje varësisht prej angazhimeve që kom pas. Pandemia na ka qitë pak prej lojës, kështu që është diçka që unë krahas profesionit që e kom, domethënë nuk muj me jetu në tojza pa fitness. Ta hynë punë kjo? Pyetje shumë interesant. Edhe vetë kërë ja kom njësë me ushtru fitness, thëjshë, ta, kom e më hynë e në punë, a veç pëthojnë që shto. Para disa atë viteve, nuk e di sakë në cilin vitë, një regjisor, më thonë, është Amir Vitia, e ka pas të skenarë tjash zakonëshme dhe pa të fitu në 9-11, në festival në filmit atë hershëm, edhe aty, dhe më thonë, ka qenë jeta një bokseri, kështu që ai ka vendosur me abesu rolin mu, edhe pse juria ata kanë insistu që rolin me adhon një bokseri, përshkak se mos rasisht një aktor, së është i përgatitur fizikisht edhe, muhet mja dëmtu rolin, gjo që i arsutoj plotësisht. Edhe Amir Vitia ma pa të besu rolin, edhe une prej ati momenti, kom shku 3 muj dit, kras fitnessit, kom ushtru dhe boks të trajneri tash ma i njoftën, ndërkomtarisht Besim Brahimi, edhe kom ushtru 3 muj dit me krejt boksera, dhe më thonë që kanë qenë profesionist. Edhe mas 3 mujve, mas i, dhe më thonë, i he ka flok me Zero Nalt edhe punova jashtë zakonisht Besim Brahimi, ose Besi Shqytoj Minat, më pak propozu që me më organizu një mes në malë zi, tha përshkak se thash Besi, thash Besi pak të në diska, thash unë jom ves një aktor, unë e kry punën mje, thash punës jom bokser. Kështu që mas i e kem gjeru atë film, filmin e ka sjell dikun 5 mime, ndërsa unë personalisht i kom marrë 2 mime si best actor. Dhe aty e kom pa, dhe me thonë që fitnessi ose aktiviteti fizik, kur je i përgatit, edhe në asë aktor duhet mu përgatit për çfarë roli që oftaj, dhe me thonë ty në punë, të shpërblehet, dhe një moment që shpërblehet. Kështu që mirë është mu marrë, varësisht për i thonave që është, dhe me thonë mirë është se cili aktor, po dhe se cili njëri, jo veç në aktor të që jemi, dhe më thëmë, profesionist, më marrë me aktivitet fizik edhe me mbajt vetën në formë. Përveç pamjes jashtme, fitnessi ka dhe benefite tjera që, dhe më thëmë, një ruësh në ushqim edhe, dhe më thëmë, një shumë i kujdesëm, dhe më thëmë, është i mirë dhe për shëndet, po së tjera është. Me fitness, kom fillu më marrë dikun në fund vitit 2007, dhe më thëmë, kom marrë në fitness gjë në Prishtina, edhe që të kom fillu, ka njëherë këm pas në dërprerje, po prap kom fillu, dhe më thonë, kështu që edhe ta shisa vjetë, dhe më thonë, këtu jam familiarizu, është staff i mirë, program i mirë, pajisit e mira, regull, pastrëti, kështu që me shumë shelë, me më pru, unë e sakë si t'ja njëherën, këtu e di me njëherë ku jam, edhe këtu dhe vazhdojnë normalishtë.